Miq të dashur, mirë se vini në Sekrete VIP-ash. Do të ndalemi sot tek disa lajme të showbizit. Fundjava ka qenë me shumë trazira në botën e showbizit, shumë debate, shumë deklarata, zbulimi i njësër elementësh interesant që lidhen me projektet artistike, pra të aktorve, të artistve, apo dhe të njerëzve të njohur. Ajo që ka bërë buj pak në rrjetin social, është pikërisht sekreti që Borazej Mani ka zbuluar nga filmi i Donald Veshaj, pes herë jo, duket se ky film do të ketë një kolon shumë të bukur zanore, një këngë e cila duket se vjen me zërin e mrekullueshëm të Alban Skënderaj. Ndjekim një material. Alban Skënderaj, i ftuar në Dancing with the Stars, është bërë pjesë e jurisë. Këngëtari i njohur u pozicionua në njërën nga karikat, pasi gjatë mbrëmjes konkurrentët vallëzuan në tingujt e këngëve të tij. Në nisje të edicionit, teksa po zbulonte planet e tij, për post albumit Borazej Mani nxori sheshit edhe një tjetër sekret. Publiku mbetet për të vlerësuar kur filmi të shfaqet në kinemat e vendit. Akademia e Regjistrimit të Muzikës në Los Angeles ka shpallur një listë vjetore të nominimeve për mbrëmjen më të rëndësishme të çmimeve në industrinë e muzikës, Grammy Award 2024. Duket se do të jenë dhe dy shqiptaret tona, Bebe Rexha dhe Dua Lipa, të cilat do të nominohen në kategori të ndryshme. Do të ndjekim një material që na shpjegon më tepër rreth këtij lajmi, që është një lajm shumë i rëndësishëm, pasi do t'i çojë shqiptaret sigurisht në një nominim, pse jo edhe në një fitore të ndonjë çmimi ndërkombëtar. Akademia e Regjistrimit të Muzikës në Los Angeles ka shpallur listën vjetore të nominimeve për mbrëmjen më të rëndësishme të çmimeve në industrinë e muzikës, Grammy Awards 2024. Victoria Monet dhe Poheb Bridgers janë tri prej artistëve më të nominuar si vjet në këtë ngjarje të madhe, ndërkohë nominime në Grammy Awards 2024 kanë arritur të marrin dhe dy këngëtare shqiptare me famë botërore, Bebe Rexha dhe Dua Lipa. Bebe Rexha është nominuar për çmimin kënga më e mirë ritmike zhanrit elektronik për hitin e saj One on Million në bashkëpunim me David Guetta, ndërsa Dua Lipa është nominuar për dy çmime, kënga më e mirë e vitit dhe kënga më e mirë kompozuar për media vizuale, të dyja për këngën e saj Dance the Night nga filmi Barbie. E lumtur nga suksesi në fjalë, Dua publikoi një seri imazhesh në llogarinë e saj në Instagram, të cilat ishin shkrepur nga prapaskena e klipit të saj më të fundit Hodin. 10 milion shikime për Hodin në më pak se 24 orë dhe dy nominime Grammy për Dance the Night. Çfarë dite, faleminderit, faleminderit, shkroi artistja nga Kosova në mbishkrimin e fotografive. Ndërkohë dhe Bebe Rexha ndau me ndjekësit e saj një fotografi të përbashkët me David Guetta, e cili tregonte se ishte nominuar për një çmim në Grammy Awards 2024. Faleminderit Akademisë së Regjistrimit që vendoset një buzëqeshje në fytyrën time sot, shkroi Rexha në Instagram. Përndryshe 34 vjeçaria ka qenë nominuar dhe vitin e kaluar për çmimin kënga më e mirë ritmike elektronike për hitin e saj I Am God Blue, por fatkeqësisht u mund nga Beyoncé, e cila fitoi çmimin në fjalë me këngën Break My Soul. Do të kalojmë tani tek një personazh shumë i dashur, ja tek e kemi tek Elvis Pupa, i cili ka goditur me thjeshtësinë e tij, me mënyrën e tij të aktruarit. Është e çuditshme sepse ai duket sikur është i lindur për aktrim, por e dini, ka patur një ëndër tjetër në fëmijëri, e ka parë veten e tij në një tjetër dimension. E ndjekim pasi ka rrëfyer diçka tek Dancing with the Stars dhe duket se shumë fansa i kanë shkruar dhe e kanë ndjekur këtë rrëfim të tij. Elvis Pupa dhe Iora kanë vijuar të qetë provat e tyre ditore për para spektaklit të Dancing with the Stars, ku nuk munguan batutat dhe sekretet e pathëna më parë. Të herë konkurenti tregoi për ëndrrën e fëmijërisë së tij, por nuk është aktrimi. Pupa u shpreh se ka pasur shumë dëshirë për të rënë vegles muzikore atë të baterisë, teksa Iora e ka pyetur aktorin se si lindi dëshira për instrumentin muzikor. Pupa i është përgjigjur se ajo ka lindur një moshë të hershme, kur ai dëgjonte shumë muzikë. Aktori tha se rrinte në shtëpi brenda në dhomën e tij dhe dëgjonte për orë të tëra muzikë teksa imagjinonte veten e tij në skenë duke kënduar ose duke rënë baterisë. Ajo që bëri çudi është se Pupa është shprehur se asnjëherë nuk e ka imagjinuar veten e tij duke aktruar. Do të kalojmë tani tek Big Brother VIP Kosova, duket se shumë po ju trazon ky format. Big Brother në fakt trazon shumë, pëlqehet për thashë themet, ndonjëherë për jetën e personazheve aty, për debatet, për zënkat, për sherret. Është një format që ju e doni shumë, e duket se këngëtarja Linda Halimi ka qenë edhe kryefjala e mbrëmjes në spektaklin e Big Brotherit, pasi ka patur një debat, por më tepër akuzat të forta ndaj Blero Muharremit. E ndjekim se çfarë ka ndodhur. Këngëtarja Linda Halimi ka qenë kryefjala e mbrëmjes në spektaklin Big Brother VIP Kosova, jo pasi ajo ka pasur akuza të rënda ndaj disa banorëve, në veçantë ndaj kolegut të saj, këngëtari Blero Muharremi. Ajo ka thënë se një mbrëmje në shtëpinë e Big Brother VIP Kosova, Blero ka shkuar me të brendshme pranë shtratit të saj me Ganin, ku ua ka larguar mikrofonat të dyve. Ka ra një natë në shtrat me mua dhe Ganin në bokserica, nëse mundem me e shpreh kështu, edhe ka thënë nuk guxon as kushtet të flas sepse un jam këtu. Un ti heqi bateritë, hajde ne flasim, rrim e flejm këtu, është shprehur Linda.
Madje këtë akuzja ka ripërsëritur këngëtarit, duke thënë se vitin më parë ai ka tentuar që të hyjë në dhomën e hotelit, në kohën kur ai ishte ende i martuar me aktoren Tauta Krasniqi. Do ta mbyllim këtë showbiz apo sekrete VIP-ash siç e kemi cilësuar, me një sekret që duket se e ka tronditur shumë Elsa Lilën, e më në fund ka folur për vdekjen e nënës së saj. Është një ndër pengjet që ajo mban me vete, këtë e ka rrëfyer përballë kryeministrit Edi Rama. Këngëtarja e famshme Elsa Lila ka rrëfyer në podcastin me kryeministrin Edi Rama jetën e saj, duke përfshirë në të edhe uljet dhe ngritje gjatë karrierës. Por në rrëfimin e saj nuk ka lënë pa përmendur as ngjarjen e rënd të vrasjes së nënës, ku u shpreh se në jetën e saj nuk donte të ndryshonte asgjë, vetëm të mos ndodhte ngjarja e rënd. Ajo tha se dëshironte shumë që ta kishte edhe sot gjallë pranë saj. Nuk do ndryshoj asnjë pikë asnjë presje nga çdo gjë që ujësia ka vendosur të eksperimentoja, sepse ndryshe unë nuk do të isha kjo që jam sot, apo ajo që do të jem nesër me të gjithë eksperiencat e mia, që jam e sigurt që do më ndodhin, sepse akoma nuk kemi mbaruar, jemi rrugës. E vetmja gjë që do të ndryshoja ndoshta, e vetmja gjë që ujësia atë momentin e mamas time ta kishte eliminuar, ta kisha edhe unë sot, e vetmja ajo, pasi nuk ndodhi në mënyrë të natyrshme, po ndodhi në mënyrë artificiale. Këto kanë qënë disa nga lajmet roz që ju kanë pëlqyer, i keni ndjekur dhe keni komentuar në mënyrë të konsiderueshme. Ne i ndjekim VIP-at pasi dhe ju i ndiqni ata. Sekrete VIP-ash i erdhi fundi. Unë ju lë takimin e radhës nesër, deri atëherë, miru takofshim me sekrete të tjera.